sa her kam menu me unda prej burit edhe pse du shumë edhe më don. Edhe ati I kam than që edhe me unda, dije që shkaku motrës tane. Për shëndetje, anonim ju lutem. Kam nevoj për këshilla. Unë jam një grua e martuar. Jetoj me dy prindrit e burit dhe motrën e ti që I ka kogja do vjet po nuk ashtë martu asnjëherë, do me than umet këtu në shpi edhe jeton këtu me neve në një shpi. Të gjithë familjen e burit e respektoj edhe më respektojnë e më dojnë, po me motrën e burit nuk I kene raportet e mira. Diqysh nuk e qojna mirë me zveti hiq. Unë jam munu në gjitha mënyrat si mirë si keq me ta, e jam rok njëherë se ma pruni shpirtin në fyt, edhe apet badi hava, nuk po ka shansa që unë me që mirë me to, e me u kuptu let me to ajo kur njëherë su munu me mëndimu as në shpi as hiq, edhe pse unë jam kon qajo që gjith jam munu për të mirë. Jon munu me kanë qike tyne e jon nëse. Kësaj kërkush si aprish, po veti ka hini gjelozi se edhe do të familjes të burit po më thojnë prej që ju ka martu vlau, ka ndryshu shumë. Sa her kam menu me unda prej burit edhe pse du shumë edhe më don. Edhe ati I kam than që edhe me unda, dije që shkaku motrës tane. Edhe familja jem po më shojnë që sash diqka në regull se gjith jam mërzitshem gjith se ndi vetën mirë kur jam aty në shpi. Jam met as ane as knej, ju lut në amani një këshil se qka me bo. Knej munda po më dhimet vetja edhe buri se e qojna shumë mirë me zveti, knej mos munda nuk po ma merë menja me që jetë kështu. Prej stresi as shtatë zanë s'po muna me met as hiq, se shumë po kam stres. Ju lut në këshilom një qka me bo.